Një 31 vjeçar u ekzekutua me armë zjarri këtë të mërkurë në Vlorë. Viktima është Auland Gjikaj. Ai u qëllua rreth orës 14:20 me breshëri Kalashnikovi në rrugën transballkanike. Ngjarja ndodhi në afërsi të qytetit së Apelit, ndërsa si autor i dyshuar është ndaluar Hansi Jonuzaj, 44 vjeç. Gjika ishte duke ecur më këmb kur u qëllua nga mbrapa nga një person i veshur me xhup ngjyrë gri. 31 vjeçari ndorroi jetë gjatë momentit që po transportohej për në spital. Ngjarja u pa nga qytetarë të shumtë, ndërsa autori u largua me qetësi me një makinë tip Ford me xhama të zinj. Automjeti u ndalua pak minuta pas vrasjes në lagjen Kushtrimi, ku edhe u bën ndalimi Hansi Jonuzaj, 44 vjeç. Sipas dëshmitarve, krahas Jonuzit në makinë janë parë edhe 3 persona të tjerë. 31 vjeçari është një emër i njohur për drejtësinë pasi ka qenë me precedent penal. Tauland Gjikaj është djali i një ish punonjësi policie, ndërsa mbante edhe mbiemrat Beqiraj dhe Manaj. Në 2018-ën ai u përfshi në një përplasje të armatosur mes grupeve kriminale në qytetin e Vlorës, ku mbetën të plagosur 3 persona. Gjatë momentit të vrasjes, viktima ishte i armatosur, pasi hetuesit i gjetën një pistolet. Ende nuk dihet shkaku i vrasjes, ndërsa pista kryesore ku po hetohet është ajo e larjes së hesapeve mes grupeve kriminale. Ndërkohë janë shoqëruar në cilësinë e dëshmitarit disa persona, si dhe janë sekuestruar nga ana hetuesve kamerat e bizneseve rreth zonës me qëllim identifikimin e të gjithë personave të përfshirë në këtë ngjarje kriminale.